Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për transportin falas. Është një nga premtimet që ka ardhur për zgjedhjet e 14 majit, pra për lokalet që do të organizohen këtë vit. Do të diskutojmë gjërësisht me atë që ka hartuar programin ekonomik për kandidatin e bashkisë të Tiranë Belind Këlliçi, zotin Klodian Muço, njëkohësisht ekspert ekonomie. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Tani themi transporti falas dhe duhet thënë edhe pikpyetjet e ti, sepse publikisht janë ngritur shumë të tilla në fakt. Por një pyetje të parë që do doja për të shuar kuriozitetin, që nga momenti që është prezantuar si premtim, transporti falas është menduar të arsyetohet që është një politike djathtë, por në fakt njohësit e fushës thonë që është një politike majtë. Pse kjo qasje, pse ka ndryshuar e djathta në thelb qasjen e saj dhe ofron politikat majta? Nuk e ka ndryshuar në fakt. Ideja është që në pomarca, do me thëmë, pse arritëm të kjo premtim. Në 8 vitet e fundit, janë dhënë, do me thëmë, janë arkëtuar nga bashkia Tiranë rreth 400 milion euro vetëm nga taksa ndikimin në infrastrukturë. E 8% që i famshëm. Në fakt, po të shikojmë që ku kanë vajtur këto para, të shikojmë që vetëm 2.5% e buxhetit të bashkisë shkon në investime kapitale në infrastrukturë. Se pjesa tjetër, do me thënë, shkon drejtin pa ditur. Konkretisht, bashkia Tiranë sot, qënë 60% të buxhetit të saj, për pagat e shpenzime administrative. Ndërko, për të bërë një krasim të thjesht, bashkia Shkodrës, që vetëm 31% të saj për pagat dhe shpenzime administrative. Praktikisht, parat e tira në shpërdorohen. Tani, kjo është, do me thëtë, detaj. Sve kjo është që sot gjendemi në Tiranë të projektuar në vitet e 10, ku makina nuk ishte. Gjendemi në Tiranë ku ndërtimet e reja po dëndëson që do dite më te për drejtë qëndrës, rrugët unë mund të zirohen, sepse për një mje një arsio, do me thënë, do shkaktosh investime, do shkatrosh investime disa milionësha euro, që të zirosh rrugët, dhe kjo është, do me thënë, gjendemi në Tiranë që sot është mendotura në Europë. Tirana është, le të themi, të gjithë qytetarët shqiptar harxojnë me 10 minuta çdo ditë në trafikun e Tiranës, të rëndom të Tiranës. Tirana është bërë një qytet gati-gati i pabanueshëm, do me thënë, për arsye të trafikut, për arsye të ndotjes, për arsye, le të themi, të mungesës së parkimeve. Pra sipas jush kjo nismë që ju ky premtim do zgjidhte shumë problematika. Ne rrugët nuk i zjerojmë dot, domethënë ky është fakt, është domethënë se kotë premtojmë që do zjerojmë rrugët. Pra si zgjidhet pjesë e trafikut dhe pjesë e ndotjes? Atëherë le të ofrojmë një transport cilësor, të mundohemi të ofrojmë falas, domethënë duke ofruar falas dhe duke ofruar cilësor, qytetarët do lënë makinat të tyre dhe do marrin transportin publik, kështu që makinat publike do makinat private do qarkullojnë më pak. Do kemi më pak trafik, Tirana do jetë me pastër, qytetarve shqiptarë do u kursejmë. Kujt do t'i kursejmë naftën se do përdor transportin publik, kujt të për atyre që janë, le të themi, ngushtë ekonomikisht, nuk do paguajnë atë biletën që paguajnë nëse çdo muaj dhe një familje. Dakor, parimisht, do me thënë dakor, si ka, sepse sigurisht kesh transportin publik falas në qytetin ku ti jeton, vepron, ke organizon çdo lloj aktiviteti, është një ndihmës shumë e madhe. Por, a mund të bëhej një gjë ndërmjetme, për shembull, siç është shtetëzimi i transportit urban me biletë unike, elektronike, për shembull? Pra, pse falas dhe jo një shtetëzimi i kësaj forme? Faktikisht me biletë elektronike do zgjidhet. Pak rëndësi ka pjesa e pronësisë, nuk është ky problemi në vetvete. Problemi është, domethënë, si do financohet, domethënë, debati sot është ja ka mundësi bashkia Tiranë ta financojë këtë transport. Dakor, do kalojmë edhe te kjo pjesë, pra, po kjo është ideja që thelbi është po. Thelbi do jepet një, domethënë, pak rëndësi ka se si do zgjidhet pjesa e pronësisë që do vazhdojnë të bëjnë këto, janë 16 operator të transportit publik që merren që operojnë sot në Tiranë, kanë diku ke 310 autobuza, sigurisht që ti të ofrosh transporti publik, të ofrosh një transport cilësor. Dhe të zgjidhësh problemet që ka Tirana sot, atëherë duhet që kjo flotë nga një anë të shtohet dhe nga ana tjetër të rinovohet. Sot mesatari autobuzave që operojnë sot në transportin publik Tiranës janë mbi 9 vjet, kështu që duhet edhe rinovuar kjo flotë me qëllim që e para të mos ndotin e dyta që të jenë. Dakor, po ky do të jetë një investim i bashkisë, pra forma e financimit, tani se ky është skepticizmi më i madh, si është menduar? Është menduar që aktualisht transporti publik sot kushton 18 milion euro. Po. Nga këto 18 milion euro, 1.5 milion euro je bashkia Tiranë edhe sot si subvencion për abonete studentëve të tjerë. Tani, na mungojnë 16.5 milion euro në buxhet.
Iar të ne pam bugjetin dhe pam për shumë se si du me thëmë Bashkia Tiranë, ga 29 euro për ton që paguam për mbetjet, që nga këto ishin 15 ishin për pjesën e seleksionimit dhe inxhinierimit dhe 14 janë për pjesën e mbledhjes. Ne faktikisht sot për sot mbledhim vetëm, sepse nuk bëjnë as seleksionim, as inxhinierim. I paguajmë kot dhe ja ku dali një pjesë të parë. Dakor, pa ato janë pjesë një kontrate që ka inxhinierim, nuk ka, ato vazhdojnë të paguhen. Po në momentin kur ti ke firmosur një kontratë dhe thua që do bësh seleksionimin dhe inxhinierimin dhe ti nuk e bën as seleksionimin as inxhinierimin, e respekton kontratën? Detyrimisht jo. Jo, atëherë, domethënë kjo kontratë ose rishikohet ose prishet. Aspekti i parë. Dhe kjo është thjesht një pjesë e parave. Aspekti i dytë është që si që ta përmenda në fillim, sot Bashkia Tiranë argjon 60% të buxhetit të saj për paga dhe shpenzime administrative. Është normal që një, do me thënë, që një institucion publik të argjoj kështë shumë para 60%. Për paga. 60%, sa duhet të ishte normal, ja thatë? Të përmenda bashkinë e Shkodrës, është 31% aktualisht. Po thua që në Bashkinë e Tiranës ne kemi një administratë të fryrë? Kemi një administratë të fryrë, kemi një administratë, le të themi, shpërdoruse, kemi një administratë ineficiente. Sot në Bashkinë e Tiranës ka 264 të punësuar vetëm për, le të themi, për sistemin e vjeljes së taksave. Ndërkohë që në nivel kombëtar kemi diku ke 2600. Domethënë sot, domethënë Tirana përbën 10% të asaj që është në nivel kombëtar. Ne dim që administrata publike kombëtare, domethënë administrata qendrore është ineficiente, apo jemi të gjithë dakord parimisht që shteti nuk është se funksionon si privati. Tani të bëj një krahasim të thjeshtë. Sot Bashkia Tiranë, domethënë inspektorët tatimor të Bashkisë Tiranë vjelin, do me thënë tani për marrë vlerën e taksave të nëzjerë për frim, do me thënë për të punësuar në administratë. Dhe sot Bashkia Tiranë vjel 4.3 herë më pak për, do me thënë, për të punësuar se sa administrata qëndrore, do me thënë. Dhe kemi një administrat qëndrore që është super ineficiente dhe jemi dakord të gjithë. Kurse Bashkia Tiranë ka një administrat edhe më ineficiente se sa kajtë, do me thënë, konkretisht në pjesën e administratës tatimore janë 4.3 herë më pak eficient se sa ajo qendrore. Pra, propozohet një reduktim. Tani, propozohet, do me thënë, një reform strukturore që do shihet ku shpenzohen paratë. Sot, konkretisht, në Bashkinë Tiranë kemi që, do me thënë, shpenzimet për investimet publike në Bashkinë Tiranë, sot kemi që në bulevardin Zogu i Parë u shpenzuan 400 euro për 1 metër katror për të ndërtuar 1 metër katror bulevard të ri. Në fakt nuk u ndërtua tek bulevardi Zogu i Parë, ke parasysh apo që u rishikua 400 euro për metër katror kushtoi. Ajo, do të them, po aq sa kushton mesatarisht edhe një le të themi një metër katror për të ndërtuar një shtëpi. Sot, do të them, Bashkia Tiranë të ndërton një shkollë me një kosto mesatare diku ke 4 deri në 6 milionë euro. Konkretisht Sami Frashin, mos gabojmë, ka shpenzuar vetëm për fasadën e saj rreth 750.000 euro. Ndërko, le të themi që me 750.000 euro, në fondet e bashkimit e Europian, ndërtoj një shkollë të re, do me thënë, fondet e EU for Schoolit, që kalojnë me antë të fondit qiptar të zhvillimit, hargjojnë mesatarisht nga 600 deri në 1 milion euro për të ndërtuar një shkollë të re. Me thënë, mendo se si shpërdorojnë parat e bashkisë tira. Me thënë, të gjitha këto, do me thënë, reduktimi, do me thënë, ristrukturimi, i, le të themi, Bashkisë së Tiranës, do me thënë, shpenzimet operative që mund të rishikohen, shpenzimet për, do me thënë, për biletat të tjerë, do me thënë, të gjitha këto shpërdorime, plus, le të themi, heqjen e taksës së korrupsionit, sigurisht nuk ka për të bërë asnjëherë zero, nuk të bësh optimist që ti të bësh taksën zero të korrupsionit në Bashkinë Tiranë, as në Shqipëri dhe në shumë vende të tjera, por që mund ta reduktosh këtë pjesë, dhe ajo që vetëm nga reduktimi me 50% e taksës së korrupsionit ti mund të rekuperosh deri në 68 milion euro. Para që janë, dakord, po kur flasin për investime në flotën e re të autobusve, le themi, Bashkia do të bëj vetë investimin, apo Bashkia do të ofroj para dhe do të marrë privati, pra mund të jetë kjo një formë koncensioni prap? Jo, mund të jetë një zgjidhje që ti vazhdo ofro publik, do me thënë, transportin ashtu si që ke sot, do vendoset një bilet elektronik edhe ti në varsitë përdorimit të autobusave mund të paguat, ose mund të bëhet shtetëzimi i transportit publik dhe vendosja një bugjeti, do me thënë 5 milion euro në vit, vetëm për inovimin e flotës. Po, pse jeni të paqartë për formën, apo doni ta diskutoni më vonë? Jo, nuk jemi të paqartë, do me thënë, sepse po thua që mund të meret edhe kjo modele dhe kjo. Ekspertët që janë marrë me zgjidhjen e problemit, e kanë një zgjidhje, unë thjesht e marrë me aspektin e numërave, pra ndaj nuk të abdot
përgjigjen që kush është forma me zjedhur, forma, këto janë detaje teknike. Aspekti është, do me thënë, a kemi mundësi për ta financuar apo jo? Pasaj, pjesa teknike është pjesë e zgjidhshme që janë marrë personat që merren pikërisht. Pra, realisht mundësit po thua janë. Ka nisma të tilla në botë që aplikohen në vendet tjera të Europës, le të themi, më afër dhe janë të suksesshme? Po, ta marrim që në parer të parë është aplikuar në një qytet në Belgjikë që në 1996, pasaj kemi një sër qytetesh, do me thënë, që e kanë implementuar konkretisht. Genova në Itali përshme implementon në fundja, Frankfurti në Gjermania implementon në fundja. Konkretisht, Austria përdor një bilet elektronike 3 euro për gjithë ditën dhe ti përdor gjithë rjetin e transportit publik fala. Zvicra pashtu ka bileta transportit ditor që ti mund të përdor është vetëm transportit publik të një qyteti, po dhe transportit ndër qytetas. Ka forma nga më të ndryshme që shkojnë drejt financimit të përdorimit të transportit publik me qëllim që të reduktohet kosto e ndotjes apo të reduktohet trafiku. Për gjatë pandemis, pam që në Gjermani u vendosin ato tarifat që ishin, le të themi, elementare, që ti paguaj ku të diunat abonimin 10 euro apo 29 euro dhe ti përdore gjithë transportin, do me thënë, ndër qytet asfalas. Që të regonin farë mënyre që forma ka pa fund. Është menduar si një projekt. Ka përdorur Tallini, ka përdorur Luksemburgu, përdoret në Kanada, në janë prova të prekshme, pra të suksesshme. E keni menduar si një projekt pilot apo do të shtrihet në katërvjeçarin e parë të mandatit kryetarit të ri nëse qytetarët do ta votojnë? Është menduar që të zgjidhet që në vitin e parë. Që në vitin e parë pjesa e transportit publik dhe pasaj rinovimi i flotës do bëhet brenda 4 vjet. Tani ka një pikpyetje tjetër. Çdo vendim, le të themi, i diskutuar, i projektuar, i ideuar nga bashkia, duhet kaloj në këshillin bashkiak, apo jo? Nëse ky projekt, propozim, nuk i merr votat në këshillin bashkiak, detyrimisht të rezulton që ky do të jetë një premtim i pambajtur. Pse nuk do t'i marr votat në këshillin bashkiak? Pse nuk duhet, do me thënë, të mendojmë neve që Tirana sot po vuan nga trafiku? Është bërë një studim në Londër që tregonte që me thënë, trafiku shkakton në vetë vete angë dhe stres. Do me thënë, dhe njerëzit, një pjesë e mire njerëzve, do me thënë, pikërish nga trafiku i tepërt, kalojnë dhe pastaj shkojnë, do me thënë, për arsye, do me thënë, kurojnë, dhe psikoterapistët pikërish nga, do me thënë, nga trafiku i tepërt. Sot, do me thënë, nga 5 tregues që merren të ndotjes në bashkinë Tiranë, të 5 prej tyre janë mbi normat e lejuara, ku nga 4 prej tyre janë, do me thënë, disa fish më tepër se sa normat e lejuara në Bashkimin Evropian. Konkretisht, Shqipëria po kthehet në një, do të them, po bëhen sëmundje terminale siç është kanceri, siç janë sëmundjet kardiovaskulare, gati gati si grip. Do të them, ne po shohim që çdo ditë më tepër po rritet numri njerëzve që vuan nga sëmundjet e zemrës apo nga sëmundjet e kancerit. E marrim si të mirëqen që do duan parimisht të ta votojnë, por ne e dim shumë mirë që gjua e përbashkët nuk është gjendur në Këshillin Bashkiak gjithmonë. Kur flasim për jetën e qytetarëve, kur flasim për cilësinë e jetës së qytetarëve, kur flasim për të përmirësuar sadopak jetën e qytetarëve, gjithmonë nëse këta qytetar duam që t'i mbajmë në vend, atëherë kanë përshtypjen që nuk ka lidhje, domethënë do jenë anëtar të Këshillit Bashkiak të majtës, të qendrës apo të djathtës. Të gjithë do votojmë për mirëqenien e qytetarëve të Tiranës. Kjo do ishte idealja në fakt, po le të shpresojmë që do ndodhë. Përfitimi real, cili do të ishte për qytetarët? I përmendje në hyrje kur thëshë sigurisht do ndihmonte mjedisin, do të cilte, po ekonomikisht do ta ndjejnë ata këtë. Të gjithë, nëse ti sjo të vjen me makinën tënde në punë dhe në të ardhmen nuk do marrësh me makinën tënde, po do përdorësh transportin publik falas, normalisht ke një përfitim, apo jo, do harxhosh më pak, do harxhosh më pak karburant, do harxhosh më pak goma, do shkosh më pak te mekaniku, se do ta përdorësh më pak makinën tënde, dhe ja që ke disa përfitime ekonomike që mund të shkojnë deri në 500.000 lekë vjetra në vit vetëm kursime. Mendo për shumë familjar të caktuar që kanë 2 apo 3 veta të familjes që shkojnë që përdorin transportin publik sot për të shkuar në punë, për të shkuar në shkollet të tjera, mendoni, do me thënë, këto familje që të duhet, do me thënë, që në të ardhmen, do përfitojnë 2 apo 3 abonime, që paguajnë sot, do t'i kenë falas, shu që ja që dhe ata do kursejnë, ku të di nga 28.000 lek deri në 80.000 lek të vjetra, çdo muaj vetëm pikërisht për këtë arsye. Shu që ka përfitime për të gjithë. Jeni të bindur që i keni qartësuar të gjithë skeptikët me këtë prezantim të programit dhe këtë sqarim që ju po bëni publikisht për mënyrën se si do të funksionojë transporti falas?
Kam përshtypjen që të gjithë janë dakord që është, domethënë, totalisht e realizueshme, është thjesht çështje prioritetesh. Një ata skeptikët kam përshtypjen që ata që vërtet, domethënë, mendojnë skeptik dhe nuk e kuptojnë që 6.8% e buxhetit të një bashkie nuk është asnjë gjë nëse ne duam të garantojmë mirëqenien e qytetarëve dhe duam të kemi një qytet më të pasër, më pak të ndotur, më pak trafik, domethënë kjo është, domethënë, ose nuk njohin numrat ose nuk kanë vërtet dëshirë që të kuptojnë se çfarë është shumë e thjeshtë. Megjithatë, në çdo formë kjo nuk është një partneritet publik-privat, pra mënyra se si do të vihet në funksion. Jo, absolutisht. Absolutisht. Duke qenë se janë kritikuar aq shumë gjitha partneritetet për mungesë transparence, për mënyrën e partneritetit publik. Jo, mund të vazhdojnë të njëjtët operatorë që janë sot në treg, 16 operatorët ose mund të bëhet një shtetëzim. Kështu që nuk flitet për një partneritet publik-privat. Nuk flitet që ne këtë shërbim t'i japim privatit dhe pastaj ne ta financojmë. Për sa i përket taksave, mendoni që ka nevojë për një rishikim mënyra se si vilen taksat nga bashkia? Pra, ka taksa që ju i shikoni sot të panevojshme? Unë dua të kujtoj vetëm taksën e arsimit. Është një taksë që menduar që do të ishte përkohësisht dhe vazhdon prej vitesh. Tani, çfarë ndodh me këtë mënyrë taksimi? Atëherë, do të thënë kemi taksat tatimit dhe tarifat. Tarifat janë varësi të, do të thënë taksat dhe tatimet janë në një farë mënyrë për të financuar funksionimin e administratës dhe tarifat janë varësi të një shërbimi të caktuar. Tani të kalojmë te taksa përkohshme e arsimit. Konkretisht legjislacioni shqiptar thotë që nëse ti dëshiron të vendosësh një taksë të përkohshme, kjo duhet të zgjasë maksimumi 3 vjet. Aktualisht taksa e përkohshme e arsimit Bashkim Tiranë zgjati 7 vjet. Që në këtë moment, që në momentin që u vendos, është antikushtetuese. Se pastaj pse në Shqipëri domethënë u lejuaj që kjo të vazhdonte nga 3 vjet në 7 vjet, kjo është detaj tetë, aq më keq që po zgjatet edhe 3 vjet të tjerë. Duke qenë antikushtetuese, a nuk duhej opozita ta kishte çuar në gjykat? Për fat të keq, domethënë ne aktualisht kemi që nga 2019-a që të gjitha këshillat bashkiak kanë vetëm një ngjyrë politike. Kështu që, do me thënë, janë këthyrë pak a shumë si në për gjatë periudës të diktaturës, që të gjithë, do me thënë, janë të gjithë të rovë partia, që thotë partia aprovon, do me thënë, antarët. Pra, ka qënë e pa mundur. Si është menduar më pas në programin tuaj? Ka qënë e pa mundur. Ndoshta, do me thënë, ndoshta nuk e kanë ditur, ndoshta nuk ka munguar dëshira, nuk e kam idem pse, po di, do me thënë, që aktualisht legislacioni shqiptar thotë këtë gjë, që është antikushtetuese. Se pse kushte, do me thënë, se pse gjykata kushtetuese nuk është përgjigjur, apo pse opozita nuk e ka marrë nismë të tillë, nuk di të përgjigje. Aspekti dytë është, kalojmë te pjesa e parë. Do me thënë, ku do shkonin këto para? U vendos një takse përkohshme me qëllim se duam të financojmë ndërtimin e 17 shkollave. Aktualisht janë arkëtuar rreth 41 milion euro, 41 milion euro e pak. Çuditërisht, këto 41 milion euro e pak nuk mjaftuan për të ndërtuar 17 shkolla, kështu që e shtyjmë edhe për 3 vjet. Prandaj unë mendua që kjo, do të thënë, duke qenë që është një taks antikushtetuese, duke qenë që le të themi është arkëtuar tashmë se 7 vjet dhe nuk dolën për të ndërtuar shkollat, ne vendosëm që ta heqnim, ta bëjmë zero, sepse nuk mund të lejojmë diçka që nuk mund të pranojmë diçka që nuk e lejon ligji. Ishte arsyeja pse, do të thënë, kjo taks do bëhet zero në të ardhmen dhe nuk do vazhdoj për 3 vitet e ardhme ashtu siç është parashikuar. Dakor, në Shqipëri si e jona, në këto kushte ekonomike që jetojmë, në një ekonomi kapitaliste. Pra, nëse ne do të heqim këtë taks, po nëse do të reduktojmë dhe do të shojmë dhe taksat tjera, me se do të mbahet buxheti? Një pyetje shumë e drejtë. Po e nisim me një fakt. Në 2008-ën, qeveria të hershme vendosi që të redukton të barën fiskale dhe kaloi nga një taks progresiv, një sistem fiskal progresiv, një sistem fiskal të sheshtë, do me thënë proporcional 10%. Në momenti kur ti ullë taksat, do me thënë ullë presionin fiskal, ullë taksat, ullën atëherë, do me thënë kaluan në 10% të gjithë, çfarë prisnin? Prisnin që të reduktoheshin të ardhurat apo jo. Në fakt, përgjigja ishte që të ardhurat fiskale u rritën me 16.4%, ndërsa numri bizneseve të reja të hapura u rrit me 12.5%. Kështu që nga një anë patëm jo vetëm rritje të ardhura fiskale, po patëm dhe rritje në numrit të bizneseve, do të thënë formalizim të ekonomisë. Sot ekzistë, do të thënë, teoria ekonomike ka studime pa fund, por një ndër më të famshme të shle të themi ekonomistit Laffer, që thot me rritje në barës fiskale, në vendet, do të thënë, me evazion fiskal të lartë, rritje barës fiskale gjeneron reduktim të ardhurash. Kërisht sepse ti rrit barën fiskale dhe rritet evazioni.
E ku e bazojmë këtë që ndoshta edhe në Tiranë është e njëta situatë si ajo që shpjegon ekonomisti Laffer, që ekonomisti Laffer pasa u mor bazë, do me thënë nga Reagani në vitet 80 në Amerikë dhe jo më kotu konsiderua si një ndër, le të themi, presidentët më të dashur dhe më të sukseshëm. Po le të kthehemi, do me thënë, të kthehemi tek ajo. A ka ardhur Tirana në këtë pikë? Po. Sot, do me thënë, sot janë njësër taksash në Tiranë, që janë dyfishuar apo katërfishuar, më vjen në mendje taksa, tarifa gjelbërimit është trefishuar, ne kemi, do me thënë, taksën e reklamës që është katërfishuar, ne kemi taksa, le të themi, të përdorimit të hapësirave publike që përsëri është shumë fishuar e të tjerë. Do me thënë, kur ti pret, do me thënë, ti vetë si kryetar bashkie ke deklaruar që numri, do me thënë, Tirana po shtohet çdo ditë më tepër, Tirana është, do me thënë, është rritur numri bizneseve të tjerë. Dhe do me thënë, të është rritur numri bizneseve nga një anë, po nga ana tjetër të është rritur, ti ke rritur edhe taksat apo tarifat për, do me thënë, për shërbimet të caktuara. Çfarë pret? Në momentin kur dyfishon një taksë dhe të është rritur njëkohësisht dhe numri bizneseve, çfarë pret? Që minimalisht të ardhurat të dyfishon apo jo? Në fakt nuk ka ndodhur ky fenomen. Nga një anë kemi një trefishim të një takse të caktuar, nga ana tjetër të ardhurat fiskale, nga kjo taksë janë rritur me 150%, që tregon që ti ke rritur barrën fiskale, po të është rritur dhe evazioni fiskal. Kështu që ti ke rritur tarifën e shfrytëzimit të hapësirave publike, po nga ana tjetër e ke shumë fishuar, po nga ana tjetër të ardhurat fiskale nuk të janë reflektuar, që tregon që të është rritur evazioni fiskal apo jo. Prandaj, do me thënë, u mendua që si të luftojmë evazionin fiskal, si të luftojmë korrupsionin, si të luftojmë informalitetin, të ulim barën fiskal atë që sugjeron teoria ekonomike. E ke presion fiskal të lartë, ul barën fiskale sepse vend, le të themi, ku informaliteti është në nivele shumë të larta, kështu që të formalizosh ekonominë. Faleminderit Klodiana Muço për intervistën. Faleminderit juve dhe një përshtatje. Shpresojmë që gjithë ky program optimist të realizohet në të ardhmen. Do realizohet. Shpresojmë që